Gjatë nuk di me gjatë. Në kështjallat dhe në qytetet e princit, si që nështrua sultanit lartë e gjonit kastriotëve, urdhërojmë hajnë regull ushtrit tona, që të ardhmen të mos të bajnë dam kastriotët, e të mos luftojnë pushtetin e fuqishëm turk, urdhërojmë që të mit e gjonit kastriotëve të merren dhe të qohen për si peng në Adrianopol. Një grusht kalor si shqiptar 300 veç, dhe të përqelin fmit të sultani dhe t'jen ushtar të ti. Mirmani mantor t'kullin e muratit ton të dytë. Ymrin Allahu jarrit. Gjon Kastrioti, ja ku vriu pra dita që të ndahesh me fmit. Si duket kë klëshqeni ka dhambës se thumba. Do t'jetë ushtari shquar i sultanit. Kjo ashtu ka e adheu tamë. Marash ka qenë dado i djergjit ti. Ti duhet jesh gjithmonë pranë ti. Ti duhet jesh syni dhe veshja dheu. Dhe në qoftë se fëmijët e mi do të harrojnë tokën e të varëve, ti do të përgjigjesh para Zotit dhe para meje. Kam ligjon Marash, edhe i vdekun do të vi ta marrë këtë përgjigje. Tona në Bregdetin shqiptar zhvilloj një tregti të gjerë. Rrugët e saj kalojnë mes tokëve të kastriotëve. Dozha i madh i Venedikut më ka pyetur: a është e vërtet që ti don t'i falish Skënderbeut të gjitha tokët që babai ja la Gjon Kastriot? Söz verem ben, sözümün yalan yine ben. Të premtosh, nuk do të thotë të bësh. Shqipëria do të jetë një provincë turke, vetëm kaq. Ti që kërkon të me thuash me? Ushtrit ungareze e poloneze të Vladislavit gatiten për luft kundër Turqisë. Ne kemi informata se komanda do t'i besohet Janosh Hunjadit, vojvodi Transilvanisë. Ai është komandant shumë i zotje i patrembur. Mizat tash kanë me kapsuar Luanin. Patë Allahut ka kohë që qëndroni krenat e tyre. E zjarë do t'a provlojnë botën barë pa mshirë Osman. Nuk
Nuk ban zemrosh për para miqve, birim. Unë se dua miqësinë e kaurve. Sa se një kes. Ket! Unë nuk pyta që mendon ti. Tira në te për i riqit për zjesh në punë të i babajt tanë. Shko. Këtë për të gjau. Let na falë, miko jënë, gjak zetësin e rinis. Unë i di planet e ungarezve. Luftetar matrice Skanderbeg, ora ciumere foi la betia, Saharoi hosečka štadvel. Ora ciumere foi la betia, Saharoi hosečka štadvel. Kush ta kom suket kom? Kush i mahkumi dervish? Trego! Danush emrin më thonë, nga dera fisnike e Etopijajve. Dhe i veshun roba si lecka ka murtuar në këm duke pasuar gjithë një karavanet për me u taku bashkë. Krerët e venit hanë kokën e njëri tjatrit, ta dish popullit pret. Nenat nuk qajnë për bitë e tyre të vrarë nga turqit, ato të presin ty. Kovaqet nërmale farktojnë shpata, ata të presin ty o gjërgjë. Se shtë here parë që vinë të këti njërës nga Shqipëria, por kupa u mush dhe sot marë popullit pret sa me parë. Marash, mos valë bababoni, po në asjell atë. Ungarest me kërcnojnë me luft. Atyre u prinë janë është hunjadi. Thonë sa është një komandant i madh. Ti do të shpartallosh, e do t'jesh maj madh. Ti do t'jesh palla par e pranëris. Fare fmit kam prun Skanderbeg. Unë të majta dhe të bera luftar. Ti prinë nër beteja jeni qërtemi. Ata në fillim ishin të paknaqën, veç unë kishe besim. Ty birit e një prind si jo nga Turqia, unë të dhash emnin e Skanderit, për nërë të Aleksandrit Macedonis. Ty mund bisedosh me mu, krejt pa murën. Kalzo, dhe unë mund të jap tokat e babajt tanë. Sikur unë t'isha vezir i madh, që na një gjën ja mas këti ka azit, do të basha dinak. Por unë jam vetëm ushtar që nëroj mirësine sultanit. Allah së më redek, Allah së. I shkruun për mas arsit historinë e Osmanëve, dhe për shkruun të fitoret e mia. Por na, kur nuk kemi bizedu bashkë. Unë kam ardhë marrë vesht. Si do të përfundojnë betejë ime? Unë nuk jam profet, e as astrolog. Por ti do ta mundësh Hunjadin. Hunjadi është komandant i Zotit. Unë moshta mund ta humb betejën. Atëherë një tjetër do ta fitoj. E ti mendon se askush nuk mund t'i thyjnë Osmanet? Pse kështu? Luftarët s'ja varin fare ditoris. Ti i pari që po vjen të bisedosh me mua. E mirë, Unë do t'ju spjegoj.
Zhvillimi I gjithë historisë bëhet kështu, tamam si një rreth që nuk ka as fillë as fund. Patëm rrethin e linjve dhe u coptua. Lindi perandoria e madhe e romakëve dhe u çduk. Sot unë përshkruaj historinë e ngritjes osmanëve. E nesër Do të thot duhet vetëm mirante, se në cilën anë mund tjetë pati sot. Pushot jam za. Unë nuk shoh këto plak arsyn. Arsyn e ngjarjeve njeriu ta njoh nuk mundet. Ai nuk ron për jetë. Njeriu len një herë për vdes. Kështu le popull. Vin popull dhe shkojnë e çduken, o I lartë I Skënderbej. Ti na mëson që ti për ullën a forcës po të presin. Kështu, ashtë më letë kështu. Veç se unë nuk të besoj ty. Nëse rën dashunia për liri, atëherë populli nuk zhduket kur. Ti plak njën. Ma e pak shpatën, krye lartë. Oh, e rën, e ti e djalë I një printi shqiptar, por ke në nështruar popojt për lavdin e perandorisë osmanëve. Një dhe gojen të plak! Zëmërohesh, kurse e vërteta është e vërtet. S'mund të luftohet kundër fatit, o I lartë I Skënderbej. Shumë mirë, koha do të flasë, Laonikus. Shkojmë, Hamza. Pra dita që janë rrova vitet tana, erdhë më në fund. Shka në menje Gjergj. As kush duhet në gjojnë Hamza. Tanush. Ti I lërshën, në ty kam des. Në këte, ashtë për hunjadi, nërvesht. Gjithë mund do të gjejë një shok të Skënderbeu. Pra qoja, gjalla vdek. Tjerë duhet këthejnë Shqipni e duhet të presim. Përvesh Tanush, shpejt do të hedhim vave në malet tona.
më shikon kështu, Pal? Ti e di, më pëlqen gjithmonë me të shiku. Ti më shikon dhe gjithë një heshtë. Më thujt pak të njerë një fjallë. Ti e vajzë princi, e motrës Skënderbeut, dhe e livron tokën tamam si një fshatare e vërtet. Ti këtë ma ke thanë dhe njerë, Pal? Unë gjithmonë kam qujtë si një motër të vogël. Kurse ta shti? E qka ta shti? Ta shti kur zgjohem, e ndje vetën të lumtur. Pse? Unë e di, ti ngrihesh nga gjumi dhe shkon të lahesh në burim. Flokët e tua të lagunat të shndrisin në nrezet e diellit. Po kur ti më sjell ujë me bucel, ai më duket më i mirë se vena. Ti ishe e vogël dhe unë të tërhiqe për gërshetash. Kurse ta shti kam frikë bile dhe të t'afrohem. Po pse ndodh kjo gjama, miq? Po ti pse hisht, ma thunë një fjallë. Fal! Hasmi dhe tu nga fiti gjokajve! Vranë vlomta! Qka no? Dafin! Qka no? Hapi ato sy djallë. Babën shikoje njërë. Qohu, djallo, qohu. Babën për qafo. Na 20 vjetë e pritëm bashkë me ty. Dafi. Qërri këtu marash. Gjaku duhet marë qima të zakonit. Të majnë prazit prapë gjokajt. Oj, Pal. Sot meri fisit në thret o gjerqë. Nalu pak, se unë nuk u ktheva në dvej për të shiku si shqiptari, po derdh gjak shqiptari. Gjaku lahet me gjak sot. Leni vete me te dhe prisni. Nën, falja u gjakun gjokaje. Kush je ti? Ti nuk më dukesh më si Gjergji. Ti je turk. Ti turk je pa. Se nuk më janë sterqit mu të shkretës kur të kam dhamë me pi. Largoh! Largoh! Jo, unë turk s'kam le o nane shtrejnë. I thisin dhe mu. Mu që ishë në tjepën ke mësu të mos e harroj kur ma dhe. Nan, mi gjoj atë herë, djalin tanë. Ta dish, kur marësor të vrasin shoshojnë, pësohen kundër shtartë e Shqipnisë. Kur gjithë princat janë grimje, pësohen kundër shtartë e Shqipnisë. Kujto Shqipnin dhe dhegjlit tonë, kujto unan lumëtonin tonë. Ta, ali gjokaj.
shkon kështu da fin? Ku shkon? Aja do të bjerë burat e dishit gjokajve. Le tu jetë muroj zemra nëndës. E aj që ka për derdhë këtu gjak, do t'jetë pash hasmim. Le të bëhen sot të dy vllazën. I shkrujmë sot në shtri urrat e shpendëve dhe gjokajve. Gjeto gjokaj! Kalorës! Po ti, orë të ketë orën djallësh, a mund presish me shpat nga kali? Ullu! Tjetëri le të vi! Tjetër! Tjetëri! Kalos! Tjetëri! Carlos! Tjetëri le të vi! Ej, ti trimosh! A por ke frikë se po më thënë dorën? Ullu! Jebi! Mirë djallësh, sa i dorët fort, një pal i duhet. Na, merre prej me. Dhurata s'pëlqen?
Nga vjen? Unë vi nga fushat. Si të qujnë? Gjinë më thërrasin. Kush është princi jytë? Balshet janë princët tonë. Kam qenë rupë. Pas ke i? Po, jo. A donë ti luftosh turqit? Du. Kështu gjinë. Ti i përket o djallosh Shqipnis. Unë përgjigjem para princit. Pra o turisht të shti, në prohuni! Me të vërtet kjo dit do të metet njetë si dita ma e shenjë. 20 vjetë ku do veç se qenjë unë kam po, e kam me gju veç se fymje. Kurse sot e mjej vetën nër njerës. Hini për lodrave, me kongë e valë lexojnë ushtarët. Araniti, lek Tukagjini, tanu Shtopia, lek Zaharia. Këto njerës ty do të qesin bela. Majnën. Do t'i moj men, Hasan. Falem mërs shumë. Ta kesh prej meje.
Vllaznit e mi, e nërta ytë atë, u bran nga sultani. Vetëm dy kastriota kanë metur sot në botë. Ti do të bëhesh birë për mu, se mi dhej s'ka njeri ma të shtrejt për mu, o Hamza. Ti po qanë. Mos qaj. Mu zemra më vajton, por zban të maj mzi. Gjergj! Gjergj, të kërkon populli jashtë. Turqit do të vinë, dhe ata duhet në gjenë përgatitun. Shqiptar! Liri nuk pjo pruna unë. Ate e gjeta, ja këtu mër ju. Mër zemra, rënë të liria dhëm. Manje pra nëllë vllazën, flamurin e Shqipni son. Tregonje pra trimnin tuj, ashtu si burrat dikur motit. Ma mirë të biesh luftin, se të metesh si ëp. Më thuaj, pse ti ketë mbledhur ai princat me lesh, të tokët që keni? Kastriotët s'janë fisinjorë. Princat do t'i kishin shkuar kur në kruj, janë në nëvaj. Dhe s'kan tërbeu i zjuar. Kush është ky njeri? Teodor Mozaka, princi Beratit. Ai se çka një fytyrë që për Krishtin do të merrte 2 herë më lirë se Juda. Po ata ma tanë, të duket sikur ja tani do të përleshen, Janë princat nga fisi Ballshevët dhe nga fisi Topijave. I njo. Këta princat parët e tyre i quajnë mbretër të Shqipërisë. E vetë janë të zhveshur. Venediku i bleu bashkë me të gjitha, me tokë, me kështjella, me gjithë shka kishin. Jo, unë ka mendimin se njerëz si këta nuk mund në vlejnë. Shqip pra, o biri jim, ja, mu atje. Po ai është Lek Zaharia, sundusi i Danjës. Ai është i lidhur pra shumë me Venediku. Nesër ai do të lidhet me Skënderbeun. Ky njeri ka fytyrën e një kavalierit vërtet. Edhe ai është nga fisi i Topijave. Si në rvesh bashkë dreqi këta Topijajt. Është i varfër, por sa i nuk blet, është trime i zgjuar. Atje pran me të rilek Dugagjini, është nga veriu princ. Njerëzit e tjerë rojnë malës dhe si pagojnë harës sultanit. Ate anë të lirë. I treti është princ Çerneoviqi, i malit të zi. Ata do përkrajnë të gjithë Skënderbeun. Janë kafsh që nuk din fare vlerën e të hollave. Parit, balushtarve më të mirë. Mos u tallni ati shejt. Ky është Hamza Kastrioti. Hamzaj? Na kam thënë. Mi kam treguar trimërit e tua. Është djali vllaut të madh të Skënderbeut. Këtij takon tjetë trashëgimtari Kastriotëve. Ti çka dën me thënë ati shenjt? Asnjë tjetër përveç asaj që unë ta thash. Gjergj Arjaniti,
që 2 herë ka ngrit kry kundër turqve, nga njimtari i Kurveleqit, është pjatë të na. Le ta presim ma plakur si ka hije. Jo, parandjenjat më kanë gënjër. Balsaj kërkojnë që ushtrive të pri një princ nga fisi tyre, të pijajt nga fisi të pijajve. Muzakari e bën hesap që të bi do t'i sjell lufta, kurse të tjerëvet u kanë hyrë të dridhura në trup nga Frika. Pse rini me gojë mbyllur? Më thoni që unë gënjej. Më thoni që nuk jeni grindur, që nuk ju brenë smira për njeri tjetrin. Flisni, unë po ju pres. Më vjen turp. Shqipëria tërë lot gjaku dhe s'ka njeri t'i dalë sot. U gjet një trim që filli vetëm nisi luftën për liri. E cili prej jush i shkojnë në ndim? Cili? Jepi urdhër të shalojnë kuajt. Do të nisem. Më falë që po plaso gjerës. Shumë bura janë mlautu njerës që janë tem e u kanë babal turqve. Njerës që se kanë kursy jetën e vetë. Menon që ku veni të bëhet këtu në lesh, tash sepse s'kemi gjatë shet nga Venediku. Ajo është për mua i zduar bashkë sa bjalli. Se i cili do t'ja dhuroj gjitha të ardhunat qime. Gjithë njerëzit e vetë, jetën e vetë, atmes. U hiqna, gjerës. Ne u hiq o gjerës. Të gjitha të ardhurat e tokave të mija janë tuaja gjerës. Gjithë njerëzit e mi që mund të majnë armën dorë janë me ty o Na gjerës. prinj o gjerës. Na prinj. Unë jam plak. E po qushtari jam unë kur maj kalit më thyen kryqe. Ka të reguar se ditë fitoj. Ky do të pri njerëzve të mi, vëllezërve të mi dhe faretisit tim. Në vit Skënderbeu, Fata ime do t'jetë gjithmonë besnike gjerë. Falësor të mi do t'jenë ushtarë tuaj. Unë nuk vënosi let, o gjerëq, por kur vënosi e maj fjallën e vanun. Na pri! Qaj t'i gradi, ra! Turqit i asjesoj ushtria jënë! Bravo Skënderbeu! Shtjelat po zatolë sot nga barit. Shqipnin, që i sot anë miku, kush do i qo, nuk e frikësën, do të.
O dosh I mat, o senat I mëruar, turqit e pathyshëm u shpartalun prej nesh në fushën e Valikardit, në këtë flamur, në flamurin e Kastriotit. Shqipëria është e lirë, por turqit do të vinë përsëri, dhe po të mos ju priten gjaksorëve dur, ata mund t'i shtrin drejt jush manej. Se nuk do të flasë për para senatit, unë bëj tregti. Dhe turqit mua tregtin s'ma pengojnë. Unë nuk duhet ta kem keq me ta, se kështu dashkan do princa shqiptar. Unë nuk dërgoj karavane, si që bën I nderuari senator. Unë jam vetëm filozof dhe poet. Por unë po ju pyes, shkërkojnë turqit në malet e Shqipërisë. Për ta këto male janë një urë për të hedhur në Europë. Unë sot gëzojem të rrogdorën për faqësuesve të madhit dhe të lartit Skënderbej, I cili çdo shkëm të Shqipërisë largët e ka kthyer në kala kundër atyre që kërcënojnë edhe kulturën tonë. Na qmojmë talentin tam si lel, por njenjat e poetit nuk vlen çështjet e shtetit. Na I kemi marrë vesht trimërit e mëdha të Skënderbeut. Le të falënderojmë Zotin pra për fitoret kundër turqëve. Pater noster qui es in cielo. Pater noster qui es in cielo, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tuum, sicut in cielo et in terra. Skënderbeu po na kërkon min. Na po I dërgojmë do pelhur për ta. Mund të mulojnë lakuricine vetë. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Amen. Shiko si flakrin të gurë të qmushë mamit. Unë nuk do të martoj. Ku ashtë të birë da fin, pali ku ashtë. Harroje, dashur mamit, harroje. Ti e der Kastriotësh. Por ti ke që namë për mua da fin. Si namë të thom të harrosh, moj mamit. Nuk dua të harrosh. Nuk martoj me atë satanik muzakër. Dhe nuk shkoj në berat. Mamit, ti mendon se për mu që më let me fal fisin e gjokajve, ata ma vëran pra djalin tim të vogël. Pali ku ashtë, pali! Pal. Urno, princ. Me ty s'flet princi, por vau. Për këte, në njani tjetit se kemi thonë. Por unë e di se ju duheni me mamite. Beso, Pal. Nga zemrën dëshrej lumëtunin tuj, por s'mund t'i baj princat që t'vijen shërbim Shqipnis. Dhe unë vetëm me anë martesash mund t'a forcoj lidhjen. Për hirë të Shqipnis, lutem unë sot t'a bashk të flinë. Qiste me te gjerat që nisura. Por se ti ke me një të ho. Që ke përse?
Zoti e ka bekuar lullëzimin e Republikës sonë. Tregëtia me Turqin është baza e këtij lullëzimi. Do të thotë edhe tregtin e ka bekuar Zoti. Por sultani Osmanëve të Murati mund edhe të zemrohet me ne për shkak të miqësisë sonë me Skënderbeu në Dozhejma. Dhe prandaj, si duam fitoret e famshme të Skënderbeut. Asaj as lek Zakaria dhe të qetësohen për derë sa mohen nërduar tona mjaftove qytete shqiptare. Lek Zakaria është futur pra në lidhjen e legjës. Zakaria është smur. Ai është sot fare mirë. E po ç'del nga kjo? Sot që ishim e defrejmë, arktojmi në këte botë, nërsa nesër prap nasrat në Zotë, ja? Rrugët e Perenis nes mund t'i dim. Dhe ti ke për të blet tokt, e lek Zahari. Unë e pas kam dash shumë. Shtu pra, ne duhet të përkrajmë të Venedi. Qka duaj unë e bera, ajda është i poftes. Unë poftes. Dhe jo ti prisht vullnetin tim të funit. Tokët e Danjes do t'i marrë lidhja e princave. Skënderbeu do të kujdeset për tokët e mia. Dëgjon ti. Dëgjo vullnetin tim të fundit, o prisht. Mosë mëno, se vullneti ytë do të kyë. Lutuni për te, shpirti ti shkoj pranë fronit Perenis. Qytetin Danjes dhe tokat që ka pas trashëgim, ja la amanet Venedikut. Qyteti i Danjes thahet i gjithë pasuni e Republikës. Bastashit vetëm qytetarëve të Venedikut u lejohet të kenë vneshtat e tyne në pronat e Republikës. Vneshtat e të hujve prishen pa dallim. Konti i Shkodrës Alberto Giovanni me kamës i dozhit Venedikut.
shtëpinë tanë për turqit. Këta janë më të qisë të turqit. O ti qenke? Gjim! Zoti malë, unë që gjetë kështu? Unë me gjak e kam pagu këtë sopto, kurse këta do t'ja më shpirtin si misrot. Me lo, Gjim! Urni Republikës! Urni Republikës! Kjo Republika jote ashtë lavire që rinë çdo prehen. Kolit, Gjim! Jeta marrë vesh të Skanderbeu që i silën këto. Hakrip të zes. Tamam. Leta marrë vesh Skanderbeu. Shkojmë. Për ne është ditë gëzimi. Kastriotet lidhen krushqi me muzakaj. Lëtërincat e Shqipnis rrinë sot të tamon si një familje e mallë. Dëshekt mirë për në shtërën, por për të fjetur është zorë. Ka 4 vjetë që ashtë kriju lidhja jo. Dhe ka 4 vjetë që po i thejmë turqi. Miku i në prinsi i njohun hunjadi naftën. Nemen së musit nga rizët Polonisë, me u lidhë gjithë zbashkut për të luftu, dhe për të shpartalum anë mikun ton turp, aqë, sa të harroj se ku bjerë rruga për Shqipni. Rot lidhja jo! Ja, kështu do të na gëlltisë dhe ne. Dhe do të na flaksh një kub boshe. Sotim që ishtë njejat, Mojdonik. Si ka hije vajzë Saraniti të shikoj kështu burët? Ja, shiko se I bukur është Berati. Unë jam atëherë I verë. Trego, që kanë t'i doni ka tjetej? Malë dhe bili, fushat e liruara, kodrat të mbuluara me pyjtë të gjelbruar. Dhe mo asgjë? Asgjë. Kurse mu m'duket si kur në për kodra fshihen anë miqë turqë. Dhe nga malet sulën jeni qertë. Nërmale tonat nalta me gjak shqiptarit s'perkate qdo gur, dhe u rejtja si lam më mullon zemër. Po ti qëfar bërnë ku nuk mendon për luftën?
pi verdi shkruan ligje? Kështu? Apo rinë kryen tande i vetëm si ariu në strofullën e vetë? A? Përse më shikon shtu? Sikur do të më përpish. Unë nuk jam turke dhe s'të kam frikë. Mos u zemro. Mos u zemro. Unë jam vajzë e re dhe nuk sa gjitha marzinesh. Ti, po të duash të bunë. Për ty këndoj me këngë. Dhe unë kisha kaq dëshirë të të shikoja. Kur se ti pe ariun strofu? Jo. Ti je kaq i madh. Ti je kaq i fortë në një shkëmbë. Dhe kaq i çuditshëm. Prit. Na, mbaj. E din Doniki, ti ja kalon një ushtrije me turq. Lufta! Për në shkatërën! Shpejt do të kemi më as njës për të lavru token! Po, shumë të drejtë. Robi shkon një ushtrinë e Skanderbeut, dhe unë nuk kam fuqi ta kthej për sëri. Shpejti, robet tona as do tallohen nga robet e fshatarëve të thjeshtë. Po shërthan fin, su për këtë grave të përzien bisedat e burrave. E po, ku të flasin gratë ma mirë se ndarse? Amej, kush është ky kastriot që më duhet të nënshtohem? As kush nuk do t'i nënshtohet Otopi. Me leto miq, mos e vend zotin në dëgjon. Unë dëgjosh. Zoti! Dhe maj më të mirë se tani e krye muzakën. Ta man drejtën. Dhe ti Teodor, ke shturp. Je një muzak dhe kërkon mbështetje të kastriotet. Për këtë typ me mesazh që s'ka që ta e një pastarke. Shkem të fjallë! Shtëristi kështu si gjela deti të fryrë. Cili fisë është këtu me i vjetër sarjanitasit. Por unë e munda krenarin time dhe ja dha shpatën Skanderbeut. Dhe a y po e mbulon me lati Shqipëri. Dhe ju të gjithi pa të dëmë besën Skanderbeut dhe lidhje sonë lesh. Dhe unë ju besova. Fitore, fitore! Qërë kemi fitune nga këto fitore? Ne na duhet jo lidhje me Ungari, për marrëveshje me Turkun. O dhja ka të drejt. Po vjen Skanderbeut. Vazhdoni, ju me raqipi, lafi, gatu e nga turqit. Një rasti mirë shumë që qëtoni të ardhënat tuja. Nga sultani do të ketë 10.000 dukate, a i që i vret Skanderbeun. E janë në vete Gjergj. Mos na fyej. Telja e keqe nuk e prish kope. Më falë, Teodor, i konakun tanë, unë jam veçmik. Por unë nuk mund të rrim rreth një tëreze me njështë pa abes, që i shesin treg merin e Shqipnis. Po, kje shumë të drejt. Vetëm sër me nëjë që... Mos të shtetë sa moza, ja po shkojmë. Ja po dalim nga lidhja. Më i tjesë ju se mos movët, që po doni sët me korë. Shka më dhu,
Lek Zagaria dhe shpirt, tokët e tia Venediku i pushtojnë. Ata po djegin vleshta tona, grabisin fshatet. Gjaksor dhe Kain, Malkim dhe turp. Venediku shtrin dur të i dasht me grabitin e Badam, nërsa na këtu luftojnë. Gërë! Të luftojnë edhe kundër Venedikut, nga shpeto o zot. Unë kërkova një miqësit mirë, kurse ata kërkoj luft. Let filloj, pra lufta! Ata e turqve varet me Bizantin. Macedonia dhe Bulgaria janë ndru në tokë turke. Në qofë se ne nuk radhitemi kra për kra, atëhere do të zhduket dhe Serbia. Prandaj Gjergj Kastrioti, në emën të lidhjes princave shqiptar, të fton për të bashku kundër turqve. Gjergj Kastrioti, me fton që mos të maj sot lidhje miqësi me Osman të fuqishëm dhe të shkoj me barite e maleve të Shqipëris? I ke miqësi me qendin e tërbum. E si mund të guxosh ti, klysh bariut ti thush të fjalë kralit Serbis? Unë mund edhe të vras, por unë jam i mshirë. Dherën jashtë. Na vetëm të i tërmojmë turqit. E atëhera s'kus dhe t'japë shpërblim për token tëme. Na leni vetëm. Se të nxehemi kot. Ne këtu jemi vetëm dhe mund të flasim si miq. Të gjithë e njohin trimërin tëme. Ti ke luftuar si Luan Valikar. Ti i pari mrinin muret e Shkodrës. Por gjithë lavdrin ta ka rëmbyt e ndërbeu. Me i keq qenë këti se aj? Jo. Jo, Gjergji, ti duhet jesh mret i Shqipërisë. Ti thonë se ke lenë Turqi. Po, Shqipëri duhet sunoj një njeri besnik i sultanit. Sultani ka për apa fajtimat. Aja bëri këtë me kërkesën e Skanderbeut. I gënjim! Te e din të gjithë, përveç teje. Skanderbeut nuk dështi ndante tokët me të vëllezërit. E në qofë se nesër ati do t'i lej djallë? A i s'ka gru. Që mos vallaj ka premtuar që të mos martohet kur? Araniti ka vajzë. Donika? O, e di, ajo është e bukur dhe ty të pëlqen. Veç ma pare dhe të doj Gjergjin. Dhe ti do të besh dadoj trashëgimtarit Kastriotëve. Që kajtë do të qeshin nërmale me ty. Menoni për këte.
Po, mendon ju për këtë? Berati pushtuin nga turqit. Buri mu vra, unika. Turqit po bëjnë gostin Berat tjerq. Më fal mamis që të prisha lumëtunin me palin. Turq! Ku do turq? Në përndim të djelit ata do t'jem para dlerve të krujës zjerq. Ti na gëzove. Ti prune këtu sot lajmet mira. Në bam me ditë pra, se s'ka kohë duhet sulmojnë. Por ti le anë mistë, me më rritirin se me qëp një zjerq. Nasë po t'marrin vesh ma. 30.000 ushtari ishin dikur. E tash pra krejt ushtria po lëshohet në sulm. Koka është pare pranë krujës, ishtin petrel. Si shumë gjate ka shtatin, por se na ja shkurtojnë. Po ti djalosh, duket se për ftyrë të njoh. Po shpatën që ti më pat e falë. A e mban mend? A e mban mend? Gjini! Sot më takoj mu me të prodhurat. Një turk që është pasha, dhe miti vetë sultanit. Ti ke pru një pasha turk? Aha, morë për eranë që është se. Plak për eranë. Gjithë rrugës ka qitë shqelma. Hajtë, dil të shti. Hop, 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 hop. Laonikus, 7 herë me rrallë kanë arë këtu turqit, edhe kanë njët me turk. Qka shkrove ti o plak në ditarin tamë? Ti heshtë, të thotë se humjet
Ti I përshkrove, jo si humje, por si fitore të madh. Kjo është histori e gnjeftër. Ti ke thonë se populli është rob I fatit. Kurse unë po them se fatin e vet ai vetë e ban. Pra është I valdekshëm. Gëzohesh më kot, se vetë koha flet. Sa është koha që vendos, populli, shiko! Qajat, shpejt Brano ti t'filloj kurtën. Zjarë tërmale! Hapi I dyert! Ojtës të kryes, na vetë do të bjem qejve turq. Na do të bëjmë që ato të huten shtel, dhe këtu do t'i shtypim si kokrat e grurit dëlkur. Ne ke turqve! Ja ku drevojnë! Mos të unë, shiko!
Thash një herë, me nuk rrim. O atë, një qonim lekni. Arnau të tash jam të lodhur. O atë njaftoni një qetë që patë. Vetë mlen, ti vetën e disa javë mlen. Ja. Ti pe gjithë të gjonë. Tash për ati mund është mu këthuj për sri. Zotit Krujës, Gjergj Kastriotit, quajtur Skënderbej. Vllau ton Plavdishëm. Vllau, kush që n'ka ba me mu fare fis? Francesco Sforca, konti Milanit. Milanit na jemi drejtu për njim. A I turon nga zemra martesen me vajzën e Arianitit. I pas ka ra shumë vonë nërmën. Gjithë principatat e Italis shpresojnë vetëm ty. Mu më duen ushtar dhe jo shpresa. Mund t'ju ndihmoni me gzim, për ne është detyrë. Por ne s'kemi flot, jemi larg nga vendi yt. Lajm këshillon që t'luftoj burnisht krejt I vetëm. Kush ashtë mo? Mretit fuqishëm e të shumë deruem Shqipnis. Sa ma pak nima, aq ma të shumë titujt. është Donika. Ti s'kesi të një mosh Gjergj, me të është Dafina. Aja duhet duroj gjitha munimet vetëm për t'i dhanë jetë fmisim. Por gruja linë mas një kohet caktume. E atë dhe yjë. Kur do të bëhet I lirë e me qmunim. Doni, shiko, në borë përsëri presin kavalierët, ata vinë çdo ditë nga vendet e huaja të Gjergji. Kavalierët të Napolit janë të gëzuar që shohin sot Shqipërinë. Këtu në Shqipëri u shpartalluan turqit. E ti menoje se turqit janë pathyshëm. Kështu mendonin të gjithë në Perëndim. Ju e dini frika, hataja në Nara, kur u pushtua Bizantia. Po, sa vet jeni? 50 luftetar. Dhe edhe njëherë kaq, njerët si dhe armë rrëthimi, që po vinë shpejt. Edhe qtisot mbron, krishterimin ton të shajt të lartë nga pafet. 100 luftar. E mu më duhen dhe 100 herë kaq. Mirë, të falënderoj. Gjergj! Donika të ka lindur djalë! Ha, çfarë ashtu? E ja shpejt e shikoj njerë se djali boshëm! Gjergj, asgjë Donik, asgjë.
kastriotët kanë zotë nën. Edhe një ushtar, lëm Shqipni. Do të bëhesh dado e trashëgimtarit kastriotëve, që kejt do të qeshen normale me ty. Tashtina, jemi 3 kastriota, Hamza. Prune një ushtri të tanë. Mund ta marrin djalin më sysh. Mos ke frik, Tafin, mos ke frik. Ti se shpre diqka, Hamza? Jo, asgjë. Unë do të pi për shnetin e ti. Plot një gotë. Në Berat. Trahti! Asnjë nuk doli gjallë. Sipas teje, ta duhet të jenë ngritur nga varë? Shikoj! Unë Hamza Kastrioti, po ju urnoj që hanë i dorëzoni në qast. Ju falë Sultan Mehmeti, dhe mund të ktheni në për shtëpia. Jetës na duhet gjanë, pa merë. Ti e trahtove atë dheun e qen i turqve. Dhekje trahtorit! Rot e qop Skënderbeu! Gjergj, mlodha me kujdes këtu liqët e malsorve të lirë. Merë. Të falem nëslek. Do të vinë koha që këto liqët do të quhen kanuni Lek Dugaxhinit. Venit duhet të ketë liqët përbashkëta. Ku është këto? Po ata, po në gordë minorie. Turqit në Berat, marrëshit caktoj sulmin e fundit. Dhe në mbramje, erdi pa pritur Balabani, bashk me 30.000. Ata në ram prapa shpine. Ku shua ka zëjturës veshtigje? Hamzaj. Nan. Pusho nuk du.
Nuk du të marrëvesht. Mos val birë, ytat. Ron? Hamza, ti ke qenë I vogël fëmi kur unë të kam majtë në prehen. Unë të kam mësu si mahet shpata. Tarush! Tu thush luftarve, rëbë mos të majnë kur ma. Tur qitë na myten, marashin gjakun e ti se I cili dhe ta paguin e kokë. Hamza, po pse ti e bane kte? Shpirti ju të razue kur ty gjesht lev djali. Po që pengoja të fëmija? A ti do t'i me zveni të rashëgim. Dhe jo Hamzajt. Unë jam I vorfen. Gjithë shka unë do I lanë djalit, ashtu rejtja kundaj turqve. Dokt dhe njerëzit nuk më përkasin mu, por Shqipnis. E për qka përa me kishtë të zili. Po që mungon të Hamzajt dhu. Froni. Ku I mund tash, ti kem besë. Ko ti po na thyn kështu gjergj. Na duhet me nohemi jo të ndehin, handaj është I nak. A I njef mare të Shqipnis jo ma kej se na. Prander do të vi me ushtrin e sultanit. Tur dhe moj! Republika jo në Shenmarkut është gati që ta shtit lidhët me ty. Sepse ne duam që si përherë karavanet tona t'i bje mes për mes Shqipëris. Aba, këtë të rejt do t'ja ja. Jam sundimtarën këtë vend me emnin e sultanit. Dhe nuk dua prish të flej me lëkura të lidhe. E të binër anë dhëvë gjithë një si Skanderbeu. Karavani jynë me dhuratat e Venedikut që nën tash Durrës. Gotat arta për tryzën tënde si dhe verë Venediku. Lakrima Kristi. Lotët e Krishtit.
Ja ishte ai me të falë. Dhe si gjithmonë vazhdon të eshtësh, po më thuj të shkret njerë një fjalë. Flokët mos thinjën, mamicë. Po kur të shikoj ty, më duket vetja ende e ri. Dhe sa herë kam parë në andër. Ja. Narim në mes një pushet blerume, ambël ti më lom kam bane fshatit. Dhe ti më pose. Atëherë unë zgjosha. Inglenin kuajt, ushtarët ngrieshin, kurse ti ishe gjithmonë pranë meje. Sot, ne do të shpartallojmë turqit dhe amuzon. Ma ku e qoftë kyen. E nesër, do t'je këtë robetekurta dhe do t'jem përsëri gru. Mamicë. Unë jo ushtri në Skanderbeu! Kali, shpejt!
Lën vetëm me tele. Jetën unë të kam pasën smirë, kam pasën frikë dhe të kam urejtën. Unë e kam pritën këtë ditë dhe huma. Unë nuk du më shrirë prej teje. Hajtë pra, më tha!
të kujtojt çfarë ditë është sot? Jo. Jo? Sot plot 17 vjet? Prit pak saprit, e sjell nërmend vetë. Çka null pra për para 17 vjetësh. Patëm dërmu muratin kru. Jo. Dikur unë kam pas kujtes shumë të mirë. Ashtë dita është gatërimit Mehmetit. Jo, Gjergj, jo. Sot u mbushëm plot 17 vjet që ne jemi martuar. Po. Kjo dit më ka dalë fare nga menja sepse para kësaj dit dhe masaj gjdo pramdher vinin me ushtri turqit. Dhe sa herë t'i pajtoje princat që grimeshin kurunësishe dhe mledhshe buk për e shtrim. Unë t'falem nërës, jetë shtirë ke kalu do nik. Jo, Gjergj, ti dhe Shqipëria jeni të pandarë në zemrën time. Dhe me qoftë se duart e mia të dobta të ndihmuan, do të thotë që të ndihmuan atë dhe unë. Kjo është mburrja dhe lumturia ime, Gjergj. Vjen nga Venediku. Ka lajme nga Tanushi? Jo. Ti pse erdhe? Zonje, burri juaj do të pinja 3 pika nga kë i lasi rau. O, signora! Pia! Plaket e i doni. Plaket? Gjergj, mos u bëj keq. Pije? Shikoje pak këtë budalla të rasha luk lek. Ai ngop gjithnimi i laçe lërvatet për thirr lidhjen. E nuk ka shumë kohë që niste njerëz për të ndrrah. Senati Venedikut turon nga zemra jetë gjarë. Ta mërmenja, tash Venediku kujdeset për mu, sepse aja zhvetit e të rumë të luftoj me Osmanët. Turqit i kanë futur në dorë ishu që dikur i përkis në Republikës. Dhe një dita një tjetër do të vinë miq në Itali. Ti ke porositur armë dhe topa kështjellash. Ata janë ngarkuar ndëranie dhe shpejt do të arrijnë, patjetër. Kësaj herë, me gjithmend besoj. S'mund të ecet ma me dradhina e dinakri. Shporru. Me të vërtetaj, ashtë të rejtër mjaft, por në verje kam si ma parë. Gjergj, Tanushi të tërgon flamujt. Turqit, u cyen!
të ti tha malin dyshe qarë, një tra me një ushtri për lale. Unë s'po e një gjëj, po më thirni, dvi këtu. A ki shikua plak në herë atë për cilin këmënd? Ja, veç se aj është këto. Ja ku është. Në jetën kangë je po aji, po të falimdere s'prau gjergj. Po t'u tregoj njerëzve se unë të pash. Gjergj, pse e bane këte? Moshta, ky, dhe unë s'jemi një? Si moshta, populli, dhe ne s'jemi një? Dhe po të vdesun e ti e pali e ti, do të roj populli. A i parap dhe të përleshet me anë misht, e do të fidoj. Do të thot kush mund të flasë, se jam mi dëvë. Dhe se duhet e minja, sot nuk mund të amajnë s'faten. Gjithmonë do të thonë, se ka alim ka pecen push e dit, dhe shpata ime, qanë, male, në dysh.